të premten në Balkan Talks. Dinamika e jetës politike në Kosovë vjen në Balkan Talks përmes kritikave të rrepta të Partisë Demokratike ndaj shumicës. Memli Krasniqi, nënkryetari i Kuvendit të Kosovës, deklaron se pavarësisht mbi klimeve, kjo forcë ka të qartë strategjin politike për angazhimin e saj në qeveri. Ju siguroj që në Partinë Demokratike të Kosovës nuk është diskutuar çfarë do lloj opcioni për të qenë pjesë e qeverisë. Nuk e shohim si të domosdoshme dhe mendojmë që do të ketë një moment kur gjërat do të çarçohen dhe që ndërlidhet me përfundimin e mandatit të presidentit të vendit. Balkan Talks, të premten ora 21:30 në Euronews Albania.